Më lajmë që shështë e Kosovën sot një vit pas Banskës, kemi ditë me këthy krejtë këtë Banskë në favor tonin, apo jemi në humbje? Shikoni, është një koordinim i vazhdushëm politik me Vučićit edhe kryeministrit Kurti, ciltë ajnë andej, kykendej e majnë situatën në presion dhe në tension për të arritë me qëndru në pushtet. Vučići nuk mundet me nejtas një mujnë pushtet pa e sulmu Kosovën, pa e shok Kosovën, pa e kërcnu Kosovën, dhe i fiton dy andë. Me një andë kryon autoritet të serbë të lokal të Kosovës, në andën tjetër po kryon budget, autoritet të bashkësia ndërkombëtare, duke u paraqit që aja është i vetëmi faktor që e shunë zjarin në veriun e Kosovës. Në andën tjetër, Albin Kurti, me politiken e ti provokuse, kërcnuse, me politiken e ti të mos dëgjushmeris, ka rritë sot me bo Serbin mike të bashkimit evropian dhe të shtetet të bashkurat e Amerikës, dhe është hira e por në 34 vite që bashkësia ndërkombëtare e fajson qeverinë e Kosovës për mos arritjen e asnjë rezultati në dialogun Kosovë-Serbi. Dhe e fundit, mos jemi në fillim, e lexova me vëmendje një intervistë shumë foshnjore, shumë vetëm një njeri axhami, e jo një ministër si që është Sveçla, mund thotë që prokuroria e ka ngrit një akt akuzë shumë të vonshme dhe shumë të pambushur, duke dhënë një argument që pse nuk janë akuzu edhe njerëzit që e kanë trajnu grupin e Radojčićit në Serbi. Imaginoni po kthehem te vitet 90-ta. Vitet 90-ta është akuzua Demjashari dhe është dënu në munges nga regjimi fashist i Miloševićit, por asnjëherë në këtë akuzë Serbis nuk figurojnë oficer të Republikës Shqipëris të cilët e kanë trajnu Adem Jashari në Shqipëri. Dhe kjo është absurde një minister i punëve të brendshme me u përzi në aspektin juridik, me ndërhy ekspertve ligjor në këtë rast prokurorisë speciale të Kosovës, duke javhudh poshtë mundin dhe punën e tyre, e duke thonë pse nuk i kanë fut në akt akuz edhe ata oficer që kanë trajnu grupin terrorist të Radojčićit. Dhe krejt në fund, më sarroni diçka, që ndër kjo është një sukses shumë i madh ekskluzivisht i policistë Kosovës, i policistë Kosovës dhe i akuistë Kosovës në bashkëpunim me Amerikantë. Dhe po të mos ishin Amerikantë, as ishin vro ata tre terroristat nga ona serbe, dhe nuk ishë ndodhë mrekulia që ne me kalu vetëm me një viktim, për fatë të mirë që ka kalu me kaq pak viktima, sepse aty kanë mujtë forcat terroriste me vra policë të Kosovës pa numër. Profesor, e shetë të vonshme këtë akt akuz, apo është pikrisht në mbas të atyre regulave që i bënë? Po, në spori të them që aje qëfar ka ndodhë në Banjsk para 12 mujve, është përshkak së është të liru jashtëzakonisht shumë Serbia. Për vitet e tëra, për mes kamionave ka hynë armatim në Kosovë në mënyrë ilegale, në për shtepit e shëndetit, në për kisha, dhe ajo është problemi i tolerimi që o bo. Pra 24 vjetë o mblidhë një armatim që përmen këtu për 5 milion euro që mund të ketë shifër edhe matë madhe se ato, sa të ju po mungojsh në vetëm tongë sa që s'kanë mujtë me i, si shiket armatim i rëndë. E dyta është që kjo tashtë është procesi i konflikt menajmenti, përëndime e po që posharrojmë në krizë, në konflikt, edhe në konflikt menajmenti ju e dinit gjithë banë gati për mu forcuhe. Edhe përëndime u bo gati mi forcu vetën dhe më dhëmë për mes dërgimit të ushtrisë, dhe natyrisht kanë dohë që këtë që pëshin edhe sa dhjo me e rritë numërin e këforit, ushtarët këforit Kosovë, dhe treta, Kurti ja ka po hajrin paka shumë kësaj teme se këthej ato që ta gania, këthej për të masë, kem të shku jashtëzakonisht poshtë në presione ndërkombëtare dhe me një politikë një anshme që kishte bave dhe të vendosja. Kurti apo Kosova? Ja, po i kështë shku të poshtë dhe natyrisht Banjsko e shpetaj, do më thonë, atëfar trendin negativ që ishte ba në kundra i Kosovës, sepse u po që Serbia pas ka qenë gjatë këj kohë si përgatitëm për luftë.
Edhe në konflikt menaxhment nuk ta falin, domthonë. Konflikt menaxhmenti kush e kupton? Drejtën ndërkombëtare nuk ta falin sepse aty lipen arsyet. Arsyet janë gjetë në akt akuzë që pa përmendje. Është bërë akt akuza gati për një vit ka marrë kote hartimit të një akt akuze që është bërë në pajtueshmëri të plotë me bashkëpunim edhe me Uleksin. Në Uleksi dhe policia e Kosovës kanë bashkëpunuar ngushtë dhe të tjerë mund të kenë bashkëpunuar mirë, por këto janë kanë si faktor kryesor, si objekte kryesor që janë marrë me përgatitjen e akt akuzës. Dhe tashti që e përmendi situata e katërt, se unë i numërova situatet, kjo e katërt tash ka ndodhur me një akt akuzë të tillë. Tu përmend që gjasat janë të vogla, edhe ky është mendimi im që këta njerëz të merren dhe të dorëzohen në Kosovë, të dorëzohen në Kosovë dhe të gjykohen në Kosovë. 45 persona që është numri edhe më i madh mund të jetë i tyre në logjistik. Mirë, po që ta 45 është ngritë akt akuza kundra i tyre, edhe për këta ka pas fakte, se gjithmonë e drejta është në anën kur të hartohet akt akuza bazohet në fakte. Pra faktet janë për 45 persona që nuk ka përfunduar edhe kjo, se gjatë procesit ose gjatë procedurës ose dalin fakte të tjera nuk shpëtojnë edhe pjesa tjetër që mund të jenë involvuar në këtë çështje kaq shumë të rëndë. Ky është për ka aspekti sigurisë është jashtëzakonisht i rëndë sepse solum mbi rendin kushtetues të shtetit të Kosovës, ose solum mbi kufet e një shteti i cili mbrohet nga NATO-ja, është të solëm bi paqen e rajonit dhe solëm një anë i pëtyre që më të versohet edhe që më ka mund ka mund të ketë edhe ka mundër pra ka mund të ketë edhe pasior kësi pre ka pas ka mund të pas edhe pasoja ndërkombëtare prej kësaj teme krejt pra me gjitha të shpetun të gjithë mirë pra edhe diqysh ja bënën sërbet ata paramilitarë dhe terroristët të largun me një parë që u tha pak marveshje, jasë ko marveshje, ko diqka po, pat aty që u bo ajo punë, mirë po ata u largun dhe është kjo që jemi këtu ku jemi tani. Florent, po atë një replikë apo po diskutojmë për atë se si ju e keni paralajmëruar shumë herët këtë pjesë nuk po duket atmosfera si që duhet. Ma djenë mars të viti 2023. Unë si gazetar procesin në thojzat konfliktit dveriu dhe kom përcjell me vite tona edhe gjithë e kom paralajmëru ose alarmu se situatën veri kur s'munët me kone qetë për deri sa nuk ka insinuata që liderët politikë shtetit Kosovës, po edhe shtetit Serbisë, nuk e kanë menën seriosisht një pajtu dy popuj. Zdo ashtë ta mu pajtu me profën që tha triumf, nëse mundet me cilësu triumf shtetit Kosovës, atëherë pëse shtetit Kosovës merë sankcione Serbia privilegje? Këtu të dope diskutimin se pëse nuk i kemi po, ende në sankcione, në masa. Apo kuptan, tashti, nëse ti e cilësën si triumf shtetit tanë, atëherë i zdo ashtë Kosova me marë privilegje, me nënshkru marveshje miljardëshe me Amerikën, me Spanjen, me Francën, me Anglin, jo e kundërta. Do të thënë këtë rast me Banjskën, Serbia për merë dashin e Kosova asilkura spimet, që thotë popli. Nëse kjo është tem tjetër, si sfid... është pikërsh... Po, tash... Para se të algjerojmë... Pe lidhim... O triumf fequjnë ata që kanë kënu kongën e Hasan Fazlis. Unë e përdori shpesh politika... Po, jo njerëse që morën vesh politikë ndërkombëtare se je duke rreziku edhe daljen nga procesi Berlinit. Unë e gjithë po flasë në rolin e gazetarit pa naj qëllim me i bo favore kërkujve që interesit venit edhe të shtetit. Gjithë kom funksionu në këtë vi, s'mi interesant s'bën për shtypje që ka thojnë mendimet e njerëzve janë tjera, muj mos më pajtu, është gjo normale, po unë, jo rasisht të adërgova një foto është me 13 mars 2023-ës. Shkojmë regjia të lutëm të mundëme. Unë jam veri këtu vetë personalisht, edhe jam shku shpesh. Edhe si gazetarë, po edhe si qytetarë, jam shetit, kom pi kafene për lokalit veriut, kom taku njerëz, kom bisedu me ta. Edhe mas kësojnë ata një ndodhin senet. Tash dikush mund të më thonë ka, qysh, abaden, ka e ki këtë informatë. Si gazetarë ki informacione sa dush, veç duhet me, që me thonë, me dit me i shëshit, që thotë populli. Pse thomë që veri u është themra akilit, jo veç për Kosovën, po për Balkanin, për shkak se veri u qëllimisht është lonë për me orën që situatën kur ty të ka ndodhë Banjska. Arsyja? Arsyja është shumë e thjeshtë, që Serbia gjithë ka synime teritoriale ndaj Kosovës, për shkak se edhe në rastin Rambujesë, kur kasapi i Balkanit, Milošević, në atë ko, a i nuk e ka dërzu Kosovën, një farforme, kështu në thojzë, a i s'ka në nëshkru. Dhe më thonë, a i ka thonë, letë merët Kosova me forcë, se logika ati shkonë, që shë e thotë shkenca dhe psikologjia, gjithë shka që a merët me forcë, këthejet me forcë.